Dhe po flasim për shumicë, se patjetër që është e qartë që diçka më pak se gjysma elektoratit do të votojë për opozitën, po çështja është po flasim për shumicën, domethënë çfarë duhet për të për të ndryshuar politikisht nga ana e qeverisë situatën, patjetër që do duhet një shumicë. Ke kjo pikë më duket se kemi ngecur pak. E kuptoj. Domethënë nuk më duket që ose le të themi kemi një lloj status quo, më duket që një pjesë e mirë e qytetarëve, ndoshta edhe një shumicë, mendoj unë, bien dakord me problemet e qeverisjes, por jo domosdoshmërisht janë të gatshëm që të shkojnë mbas Partisë Demokratike. E qartë. Edhe opozitës në tërësi, por në rastin konkret është Partia Demokratike që është forca kryesore e opozitës. E kuptoj. Atëre, edhe njëherë bëjmë një kalim të ju lutem tek shkojmë tek Bashkia e Tiranës. Shkojmë tek Bashkia e Tiranës. Atje ku janë dhe përfaqësuesit më të lartë Partisë Demokratike, po Ardit. Atëherë do të ketë një prononcim siç duket nga drejtuesit të Partisë Demokratike në mbyllje të protestës edhe në këtë lokacion në Mirela. Po. Prova. Atëherë duke falënderuar gjithë protestuesit për qëndresën e sotme në aktin e tretë mosbindjes civile. Duke falënderuar gjithë qytetarët e Tiranës, demokratët, opozitarët. Ramaik! Ramaik! Duke falënderuar çdo që ju përgjigj thirrjes Partisë Demokratike për këtë protestë sotme. Duke i kujtuar gjithë qytetarëve të Tiranës dhe mbar Shqipërisë se koha kur punoj për të zhbërë opozitën në Shqipëri ka marrë fund. Vetëm javën e kaluar me dy rezolutat e fundit internacionales botërore të partive djatha dhe qendrës djathë dhe të Partisë Popullore Europiane e kuptoni që të gjithë që një erë ndryshe po frynë era pro-opozitës, pro-partisë demokratike dhe pro-rikëthimit të shtetit tonë në kufit e kushtetueshmërisë dhe në rendin kushtetues. Të nderuar protestues, tentuan sot t'ju dhunonin, ju goditën, ju fyen, ju lagën, ju goditën me spraj djegës, por nuk u të roqët, një njoje pa fund, për ju, për qytetarët që në 5 pika kryesore sot në kryeqytet, dha një mesazh qartë, se Partia Demokratike, opozita, qytetarët janë të vendosur në betejë me regjimin e Edi Ramës. Edi Rama është narko-kryeministri i parë i Europës. Shqipëria, falë këtik narko-kryeministri, është kthyer në narko-shtetin e parë të Europës, ku sot prova është dhënë dhe nga vetë. Nipi Enver Hoxhës, ministri i brëndshëm, i cili dikur vitën parë, shtrohej në spitalet e Bukureshtit për shkak të overdozës kokainës dhe sot ka marrë urdhër për dhunuar protestuesit që ngrenë zërin kundër këtij regjimi. Nëse keni menduar se me pinjoll të diktaturës do ndalni opozitën dhe Partinë Demokratike, e keni gabim. Ne do vijojmë betejën tonë, mos bindjen civile, protestat në Tiranë dhe në çdo cep të Shqipërisë. Të nderuar qytetarë, ju falenderojmë për zemërsisht që edhe këtë javë nuk e latë në harres tempullin e korupcionit në Shqipëri, Bashkinë e Tiranës që sot vijon të mbahet pengë nga kreu i 5D-s, i grupit strukturuar kriminal, 5D dhe pronari faktik insenatorit Tiranë. Së shpeti do kthehemi sërish këtu në protest, jo vetëm para selisë së 5D dhe insenatorit Tiranë, por në gjithë qytetet e Shqipërisë. Ndërkohë ftoj të gjithë protestuesit të marshojmë drejt selisë së Partisë Demokratike. Faleminderit gjithëve.